Përshëndetje, përshëndetje miqtë Spektrum. Në emisionin e sotëm kam një të ftuar special. Sigurisht ai është një i ri, por special për sa i përket kreativitetit edhe asaj iniciative të stërmadhe dhe shumë interesante për mua që ka marrë për të formuar një shkrim, por jo për gjuhën shqipe, po për atë fantastike gjuhë të cilën ka Japonia, për ta unifikuar, për ta bërë më të kuptueshme, më të thjesht, por njëkohësisht edhe më të konceptueshme dhe në sensin e bashkimit të mënyrave të shkruarit që ka pikërisht japonishtja e sotme. Është e famshmja Manjikana. Ky është një nga botimet e tij, i cili prezanton edhe punën kolosale që ka bërë Fatbart Kraja. Ai është i ri vërtet, por është një studiues i shumë shkrimeve në botë, shkrimeve të rëndësishme të botës, përfshirë edhe atë arab, përfshirë korean, kinez, shumë shkrimeve të cilat sigurisht i ka studiuar edhe këtu edhe jashtë. Ai është një person, fëmijë, pinjolli i familjeve që sot thuhet design, po është kaligrafia jashtëzakonshme e përdorur nga mjeshtrat shkodran, familje ku bën pjesë edhe pikërisht Fatbart Kraja. Unë shkova sepse do t'i bëja një intervist një ditë përpara se t'hapte dhe workshopin e tij në galerinë e arteve të Shkodrës. Miqtë aty, sidomos Fatmir Juka, ma bëjnë të qartë një zhvillim të tillë dhe unë i ndjeshëm për këtë, shkova, realizova intervistën dhe ju mas sigurisht prezantimit tim do të keni të gjithë narrativën e Zotit Kraja për mi trashëgiminë e tij, për mi punën e madhe dhe mi ndarjen, kush ka interes të kuptojë se me cilësi edhe të shpjegimit, po njëkohësisht edhe të punës kolosale që është bërë përmbi pikërisht shkrimin Manjikana. Pastaj është edhe një pjesë e cila prezanton edhe atë dukurinë në ekspozit të pikërisht këtij shkrimi. Kështu që unë juftoj me shumë dëshirë ata që edhe kanë durim për ta kuptuar këtë, ta ndjekin deri në fund për të marrë vesh edhe atë iniciativë të jashtëzakonshme, të një triu, të një talenti për mua, jo vetëm për arën e dizajnit, për të studimit pikërisht të shkrimit japonez. Ndiqeni emisionin. Përshëndetje, unë jam Fatbart Kraja, jam kriju si sistemi të shkrimit Manjikana. Manjikana është një sistem shkrimit e kriju enkas për të shkru gjuhën japoneze. Pyetja është, a shkruhet gjuha japoneze? Në momentin që shkruhet, ka sisteme shkrimit për gjuhën japoneze. Aktualisht ata shkruajn me 4-5 sisteme njëkohësisht, dhe kjo ka kriju që sot për sot është në sistemet më të komplikuame në gjithë botën. Jo vetëm aktualisht, por edhe në gjithë historinë e zhvillimit të shkrimit në botë. Okej. Okay. Tashi, si lindi kjo? Si lindi? Për parës më thonë se si lini, unë duke që dosh me folë pak për vedi, se to që po dosh e kjo lini nga Fatbardi, kush është Fatbardi. Unë i përkas një familje që historikisht kanë lëvru artin e kaligrafis dhe të pikturës, duke fillu me stërgjyshin tem, Jusuf Kraja. Kur flitet për te në libre, flitet që edhe ka bërë një sistem shkrimit apo një alfabet për gjuhën shqipe, këto e 150 vjetë për para, me gjithë dhe e ka hupë. Pas të e kena dy fëmijët e ti, Shoqetin dhe Ragipi që është gjyshi jem, Shoqeti ka kena një kaligraf i njoftë në Shkodër, si dhe Ragipi, gjyshi, piktor dhe kaligraf. Dhe që jena rritë qysh në fëmini, jena rritë me këta mite dhe dëshirët për kaligrafin, pikturën e tjetje, dhe qysh në moshtë vogën,
bëhet fjallë diku 10, 12, 15 vjeqë, kam fillu me eksperimentu me shkrimet. Qa kam bëhet? Unë kam kriju shkrimet e mija të parat, për që eftemin. Dhe kjo kam bëhet që me marrë një farë eksperiencet, se si bëhet një shkrim. Pra, kur dhe me bëhet një shkrim, qa duhet me bëhet? Në mërë që shkrimet e para janë bëhet në të njërën se si mund t'i bëhet një fmi, dhe janë pëllqin një ditë, ditën tjetër janë helpurst. Mirë po, me kalimin e kohës, kam fillu e kam bërë shkrimi shumë më komplekse, të pas përësysh elementet përbërse që janë të nevojshme për me kriju një shkrim. Për shemu, që ose formën njerë simbolet, por shajet për se cilën tingull, gjaja ma minimale është që me kriju një sistem ku këto tingull lidhen ose kriju një lidhje organike me një tjetërën. Pra lidhen organikisht me njëra tjetërën. Kjo ka një eksperiencë që e kam kry 20 vjetë për para. Mirë po, të kemë gjithmonë i fiksum dhe i interesum për shkrimet, që është më zhvur, ka fillu me pësu shkrime, të shkrime që janë të ofër. Për shemëll, germat greke, cirilike, edhe më së nëjë germat arabe, ku kam fillu edhe aty me bo këta eksperimentet e mija në lidhe me çështjen e kaligrafisë. Mandaj kam fillu me gjermat hebreje. Në vitet 2000, pra që i ta kanë të shizë një vjetë përpore, në vitet 2000 jam marrë me sportin e taekwondos. Taekwondoja është një sport i ardhur nga Korea. Normalisht, përveç sportit, po interesova edhe për shkrimin Kur'an. Shkrimi Kur'an aktualisht është shkrimi më në më të thjeshtit, pavarësisht se duken si hieroglifet e tjerë, po është një shkrim shumë i thjeshtë. Dhe kjo ishte hera parë që mësova një shkrim të një vendi që është krejt larg edhe nga kultura jonë, si më thënë. Mirë po, në studimet e mija në 2003, 4, 5, 6 në Gjermani, kam pas kontakte me kultura që nuk dhe dikisha po t'isha në Shqipni. Edhe ato i fillova më nejmë sova, shkrimin Gjergjen dhe shkrimet e tjera. Shkrimin për shemu, në shkrimet që mu ka bërë shumë për shtypje, e shkrimin Mongolë. Të pas të këtë eksperiencë shkrimesh edhe mënyra nërtimesh e tjera tjera, atëherë fillon në kryon njëriu në menën e vetë, kryon një ide të qartë, si janë shkrimet, qëfar kategorisht janë, si nërtohen, qëfar kategorijet, si lidhen ato në pëmë me njëra tjetërën, e tjere tjere, edhe kur është në kontakt me japonishten, a ishte një moment shumë interesant frejkisht, ishte një histori që nuk kishte lidhe me asit tip shkrimi që kisham su përbara. Në universitetet tje kam pas një profesor japones dhe në bate shumë shemoj në lidhe me japonishtën e tjere tjere. Mora pjesë në një punim në lidhe me nërtimin e gjëmtyrëve të fjalisë në Shqip, Gjermanisht dhe Japonisht. Aty hinë të mënë në botën e kësaj punë. Pash që japonishtja ose gjuha japoneze shkruhet me 4-5 sisteme një herëzi. I gjo kret e rol, kret e po imaginushme. Edhe për gjuhët e tjera, komshie për teni? Po tjetër. Koreja e ka të veten, të 600 vjetë, që është 1410. Kina ka tradicionalen veten që i njofim. Vetëm Japonia, një shtetë kret i vogël, që i doshe për doshe ka pas dhe ka marrë dhe ka dhanë kulturë me këta shtetet fëshinje, kombet fëshinje. Edhe ka kaq komplekse. Kur kam hirë, kam lexuar për herë të parë, gjë më parë që vjen në kontakt me shkrimet japoneze, është tabela 50 tingujve quhet, po kur e shef njëri 50 tinguj, okay, na kanë 36, edhe 50, por në fakt nuk e kanë 50 tinguj, por ka kanë 50 rroge. Edhe pyetja e parë që më ka lind mu, ka kanë si mundet një gjumë me 50 rroge, si mundet me kanë një gjumë me 50 rroge, e pa mujtën.
atë ndoshta më shehet një gjë tjetër mas kësaj. Një studim pak më të thellum, atë doli që nuk janë 50 rrugje, pa janë edhe disa shtesa, që në fakt të shtesa janë edhe më janë si shifër, janë edhe më mëdha se vetë 50. Pra është edhe një 60 tjera që shkojnë më në 110. Kjo ishte për dy sistemet që janë hiragana dhe katakana. Në që se flasim për sistemet shkrimit e japonishes, është e pa ndashme të flasish për kanjin. Kanjit janë germat kineze, po shenjat kineze, të ardhëna në Japoni. Bërë fjallë diku të shekullit 5, dhe në vazhdimësi ato kanë ardhur nga Kina, Japonia nuk ka pas shkrim të vetin. Shkallë shkrimi nga Kina në Japoni. E po të kenë se Japonisë është një gjumë kretë e nërishme nga Kinesia. Nuk kanë lidhjes, nuk janë në një pemë prej ardhës njënë me tjetërën. Shtrojsh problemi si do të bashkohëshin tinguit si, të temë në shkrimi. Po, si të rakurdoheshin një të shenja me gjuhën japoneze, që në fakt nuk rakurdojnë. Nuk rakurdojnë, për deri në të pikë, sa gjithshka që e shkru me të shenjët kineze, e shkru kineqe. Po ashtu është livru letërsia në të kohë, po në kineqe. Paka shumë, për me bërë një krasim, është paka shumë si latinishtën në Europë. Pra gjuha e letërsis, po thona, e shkencës, edhe ndikim, si po kanë ndikimi i latinishtës në këto gjuhë të përrëth, po ashtu po kanë ndikimi i kineqës në popujt përrëth, në këtë rast Koreja dhe Kipë dhe Japoni. Edhe në të folën japoneze, po temi. Po tjetër, edhe në të folënën, edhe ka eksportu kulturën e vetë bashkë me shkrimin. Mirë po, dikur rrëth shekullit 9-10-11 ka pas një përpjekje që këtë problematik të madhe të mos rakordimit të shenjave me gjuhën me zgjill. Edhe në të kohë kanë dalë dy sisteme bia, po e thëmë, dy sisteme bia që quhen hiragana dhe katakana. Mirë po, këto dy sisteme asiherë nuk kanë mujtë që me dalë të panvarënë dhe më shkut nga sistemi më përpashëm që kanë gji. Por kanë vazhdu të trija rrugtimin deri në ditë sotme. Në ditë sotme, përreshtu dhe një tjetën? Nuk kanë përreshtu një tjetën, vetëm se e kanë shtu, së në nënë. Sa për pak statistikë, kanë gjithë, janë disa shenja, pra shenja kineze, që janë të domosdoshme për me shkru gjuhën në këtë rast japoneze, dhe po ka një sasi caktume. Për shembull, në Ministria e Arsimit e ka të përcaktume sa shenja duhet të mësu fëmija në shkollë. Edhe për 9 vjetë e para, duhet të mësu 2136 shenja. Që 2136 shenja janë shumë. Janë jashtëzakonisht shumë. Të pas për arsye se për çdo shenjë duhet të mësu vetë shenjen, kuptimin, sasin e vijave, rradhitjen e bëmjes së vijave, si dhe leximin. E po leximi prap ka problem, sepse çdo shenjë ka të paktën dy leximë. Është leximi që ka ardhur kines bashkë me shenjën, është edhe leximi i shenjës në bazë kuptimit që ka fjalën përkatëse në japonisht. Pra, çdo shenjë minimalisht dy leximë. Pra, jemi një vështirësi fantastike. Të jashtëzakonshme. Po sikur të mos mjaftoj, e gjet 2136, janë edhe një 600 shenja që kanë lidhje me emërtime apo jamën e njerëzve të tjerë etj, që i shtohet kësaj 2136-s. Mos e ndaj ko në nivellet më të ngjashta të arsimimit, përfiton njeriu edhe 1000, 2000, 3000 tjera, edhe shkon diku te 5-6-ta. 5-6 është një shifër më rëmendëse. Të pas parasysh edhe për durimin e këtyre dy shkrimeve tjera, hiragana, katakana, bëhet një super kompleks, një sistem super kompleks, që është më kompleksi në gjithë historinë, edhe aktualisht. Bukuri. Sikur të mos mjaftoshin të trija, ka një edhe një katërt. Si kja katërta ka një qysh me misionar të portugez,
vitit 1600, por me një tendencë rritjet në shekut e fundit janë gjermat latine. Gjermat latine dhe e quen romangji, gjermat romake, romangji. Edhe sot për sot, ka marrë një pushtet më të madh gjermat romake ose latine për më lidh me botën, por njëkohësisht edhe për më lidh me teknologjinë. Me teknologjinë, eksakt. Sepse nuk mundet të pasni tastier me 6000 shaja. Kjo është. Edhe gjithë dhënia e informacionit nëpër sisteme nepet vetëm nëpërmjet tastierëve anglisht. Përveç kësaj, aty në këto shaja ju duken edhe kështu si trendy. Si shumë egzotike. Këto katër sisteme, pyetja është, a ka dhe sistem numrash? Po ka. Ka dy sisteme numrash. Sistemi kines edhe sistemi me gjermat arabe. Pra bëme... Që përdorim... Po, që përdorim pëthuizit gjithë bota, po. Tëshi, i takon me gjenë 6 sisteme njëkosisht. Pyetja eme, a mund të kishin nërshu këtë punë? Unë thëmë se po. Se të ata janë një popull që kërjanë. Exact. Pse se kanë bërë, këte nuk e di. Në fakt, mendoj që ka dështu edhe për shumë arsye. Një arsye është përshemë dhe gjitha trashëgimi e shkrume dhe të hubin që ose zgjellet një shkrim tjetër. Apo dhe arsye në tjera. Një arsye mund tishtë përshemë që ose do merët një shkrim mi bazën fonetike, atë vetë e shkrumje do të ishte rreth 2 herë më gjatë. Pra një libër 100 faqesh do të shkruhte me 200 faqe. Për shembull. Të menu gjithta problematika, atëherë dhe të kenë gjithmonë i fiksuar mos shkrimeve, të pas edhe një far backgroundit apo një panoramë të shumë gjatë se si eksperjenca botërore i ka zgjidhur këtë problematikë. Ati më kam menu, okej, mund të bëhet. Edhe kam zjarë 8 problematika. Sot, sistemi shkrimit japonez në Japoni, kam evidentu 8 probleme. Edhe gjdo nërshim që mund të bëhet për përmirësimin e gjendjes, duhet të përmirësu këto 8 problematika. E para është të duhet me rëzu këtë sistemin edhe me kriju një sistem të ri mi bazën fonetike. Sepse gjuha mund ketë shumë, si më thonë, njërë përgath mund ketë shumë objekte edhe si cilët objekt mund t'i veshka i shenjë. Edhe kështu dalin, si më thonë, dhjetra, mira, shenja. Por, ba me marrë në një nivel ma poshtë, janë roket. Roket mund ketë 1.000, 2.000 një gjuhë. Dhe prap dalin shumë shenja në që ose bëhet një shkrim rokesh. Atëherë zbresim pak ma poshtë, që janë tingujt. Tingujt silen pak a shumë të ngjyrat e botës, 30, 40, 50, po të marrëm edhe diferencat vokative. Po të egzagjerosh pak. Po janë disa gjuhë indiane që e qojnë edhe drejt e 70-ta. Por ato, si më thonë, përfshin edhe allofonet, pra që janë diferencat e vogla mi distingujve, që nështë një gjuhë bajnë një farë nërshimit, edhe i marrë si tingujt veçanta. Gati si frekuencat e ngjyrave. Po, po. Duhet modelu në mënyrë fantastike. Po, po. Bukur, atëherë ka menu, gjare parë. Duhet me bërë shkrim që bazohet mi tingujt e gjumës. Atëherë kam një studimit, kam me mundu me gjithë. Pra, është ne, pak e shumë. Jo, nuk ishte puna më afru të ne. Me ne, po dhe më thënë, asë imitacion në pun tjetë, është një zgjidhe më praktike, përte. Êshtë zgjidhe... Jetregu më, po të jemi, si të teme të shirë, në këtë loj forme, jetreguar më i përshtatëshëm, gjithjara për në të gjithë, ke pas parasysh të gjithën, se sa të veçantë. Eksperienca... Duhet të poshet në të njërë tjilë, apo e kam gabimë, nuk është kështu. Pak e shumë, po, eksperienca botërore ka diftu që shkrimi në bazë të tingëve është shkrim më i përshtatshëm, edhe për më mësu, edhe për më shkru, edhe për më majt mend, edhe për më majt mend, etj. Pra, më jam fëtan me mësu 33, po thonë, shenja, edhe më jetë 33 shenja, mund është me shkru gjithë shumë, gjithë gjuhën, gjithë shka. Nërësh është me sistemet e sotë, gjithë me mësu 6.000 copë, edhe prapë nuk shkru gjithë shka.
Pra, marrëm eksperiencë më të mirë, mi bazën e tingujve. Ma pak se kaqë së mundesh me bo. Mi bazën e tingujve. Atëherë kam hi një studimit më të thellë. Duhet me definu, sa tingujve ka gjuha japoneze? Dhe në që ose ka kaqë tingujve, sa a mund ketë variacionet e cilët për shemë bëjnë diferencen? Edhe këta kam gjetë për shemë të zanurët. Kam dollë me një inventar tingujsh, që në total janë 33. I kam shtu edhe 2 për vedit për me arrit me shkru edhe fjallë kineze, pra në japonisht mungën lëja, në kinë egzistan lëja. Po, me herë dhe rëmë lëja, ta e përdojnë. Po, për me... edhe tingu nga për me shkru fjallë nga Koreja. I kam përfshin të dyën në sistem, edhe kam dalë 35. Dhe që japonishtja ka 5 zanore. A, I, U, E, O. U? Ja, yeah. S'ka, i ta 5. Normal. Mm-hmm. I ta 5. Bën diferencë zanoria gjatë me zanorin e shkurt. Mm-hmm. Zanoria gjatë është dy fish ma gjatë. Thuhet nga herë në disa studime, zanore dy fishe, po në fakt nuk ka se përsitë dy herë zanore, po bën dy fishe gjatë. Vetëm thjesht zgjatet. Si vokal. Aha, zgjatet. Edhe në listën e timëve kam fut edhe zanorët e shkurtë dhe zanorët e gjata. Pra gjithsej 10 zanore. 10 zanore, 23 bashkëtinguore, 2 dia bashkë 33, plus 2 35. Kaç është alfabeti dhe kam vuajmën magjikana. Pikërisht atë që kemi dhe postë. Pikërisht. Atë. Edhe kjo është prezantimi. Dhe ka pas një periull shumë gjatë deri sa janë konsolidu zgjillet për se cilin prej tetë problematikave. Overnos që timujt e japonisës që janë i ta 35, 33, të zdi 35, atëherë që mi avu shenjat, që shenjës mi avu për se cilin. Êshtë problematika, këtu të shenjë. Kjo fillon, këtu fillon kalvari maf. Kalvari maf. Në botë ka eksperiencët të tila. Gjermët vendosen si rruza, një në mas tjetërës. Bota ka dhe eksperiencët tjetër. Venë në bloqe katërshe, varianti Koran. Bota ka dhe eksperiencët tjetër. Venë vitëm bështinglorit, zanohet s'ka problem, i vëdhemi në disa shenja dvogla, që janë shkrimi e rap, për shemu. Ka eksperiencët për tjera që shenjët përfacuin rrokje. India, tjerë, tjerë, ka shumë variante, shumë shkrimi India, për shumë. Atëherë, unë do të për me zgjallë të shi një për këtyre varianteve. Të pas në fokus që të ruhet estetika e kaligrafis në Japoni, ose japoneze, që është shodoja, atëherë kam menu që të krijohet një sistem ku këto tinguj të bashkohen në rrokje në bloqet veçanta. Pra, shkrimi magjikana, tamam, në variantin bazë të vetë, është shkrim në bloqe. Që këto bloqe, se cila për i tyne, është tipike rrokje. Tingujt bashkohen në rrokje në bloqe nërshme. Kjo kemë zgjidhja jeme. Pësa është e mirë kja? Gjaja parë, edhe me qenë se është shkrim fonetik, nuk bëhet dy herë më i gjatë, por të shkru në bloqe, në bazë të statistikave të mija, është 12.5% më i shkurt se shkrimet aktuale në Japoni. 12.5% më i shkurt. Përqen. Pra një libër 100 faqe, shkruhet me 88 faqe. Ha? Përshë e qartë. Bukur. Një pyetje tjetër, gjatë kohës që kam kënë të nërtu shkrimin, kam kënë për shemull qëfar shenje t'i ve për tëhin, qëfar shenje t'i ve për këhin, etj. Etj. Nga eksperienca jeme personale në vite gjatë krimit të shkrimive të mija, etj. Etj. Kam vuri që disa tinguj përdoren në mënyrë pra egzagjerimisht shumë ma tepër se sa disa tinguj tjerë. Që ose kene një segment për shemë me 35 tinguj, me 7-8 parat shkruhet 50% në gjumës.
Pra, atëherë pas ka një peshë shumë të ndryshme të tingujt me një tjetrin. Dhe gabimi më i madh që bëjnë ato që krijojnë shkrime është sepse i krijojnë i formzojnë gjermat pa e vlerësuar këtë gjë. Kjo është peshën e madhe që ka tingujt të posaçëm ose tingujt të shpeshtinë e përdorimit të tyre. Shpeshtinë në vetë folën sigurisht do të kanë shkruar. Për shembull, po mos e shajmë në rastin e shipes, ë-ja bashkë me n, të dia bash bën 20% pothuajse 19.5 diçka % të gjithë tekstit. Sidomos kur i shtojmë kjo zakoni ju në përgjithësi duke shtuar. Po gjua standarde po thonë, ë, që e ka ë-n. E ka fund edhe ka erë pa nevojshëm. Okej, ciao. Pra, në ship me 4-5 parët shkruan pothuajse me 6 parë shkruan pothuajse 50% të gjuhës. Pra, ë-ja, e-ja, t-ja, i-ja, a-ja edhe r-ja. Me këta shkon te 50% i gjuhës. Edhe këtu dëshim fillon njeru. Ata që kanë më tepër shpeshti, ata i bëjmë më të thjeshtë si forma. Në që se marrim shemën e ose es, e-ja vetë përbohet nga 4 viza. E-ja 4 viza dhe 2 pika. Dhe është shumë e ngarkullumin krahasim me i-n apo me t-hin, edhe pse është e para në shpeshtinë e përdorimit. Pra është një zgjidhje për mendimin tim, zgjidhje e postudiumit në atë kohë kur është kriju. E pamë nga kjo pikpamje, ëh. Bukuri, në shpëndamin këtë grafikun tim, e kam vendos shehet të bëhen më thjeshta ato që janë më të shpeshta. Dhe kjo në funksion të një elementi tjetër, që është kombinimi i tyre. Pra, përveç shpeshtisë, edhe a kombinohet. Për shembull se t-ja mund dalin shumë më shpesh, por t-ja mund dalin shumë më shpesh e kombinuar me an dhe jo me un. E pa më dashnë në fokusin e një rokjet. Atëherë dhe an dhe t-hin a dosht me i bë që me kombinuar me një tjetrën. Ku i kam gjetur tonë ta? Unë i kam gjetë të një butim e dy profesora, njëni në Osaka dhe në Hiroshima, kanë bërë një eksperiment tynë, apo një studim tynë, kanë marrë në Moskva boshe 13 vjetë butim të një gazetes, edhe kanë po soherë përsëritet njëna me tjetën, apo kombinohen, soherë kombinohet tjetën, me përqinje me të në. Të e kam marrë dhe e kam shfrytzu për krijimin... Identanë të krijimit të po. Si dhe disa butimit të universitetet në Gjermani. Përveç të në edhe që kam arrit që në qohë se shkrym një fjallë me shkrimet aktuale, mu me delë dikut të mesatare të 3 viza për tingull. Kurse me shkrimin mangjikana, shkon të 1.4 viza për tingull. 1.4 viza për tingull është fantastike. Më thonë, s'mundet me kenë më pak. S'mundet me kenë më pak. Është kulmi i kursimit, për themi. Pa. S'ke qërse më atë e për shetë. Për shemull, t-ja bëhet nga vetëm një viz. A-ja përbëhet nga vetëm një viz. Që janë të dyja që janë ekstremisht të përdorshme. N-ja që delë në fund të rrokes është vetëm një viz. Pra, vetëm nga pozicionis, ku merë në këtë kuadratin imaginar të blokut, identifikohet ashtë në e tjera dje. Kështu u kriju mangjikana të pas këtë ide. Mangjikana të shqip e kam do në 3 nivele. Edhe për të zgjidhë disa problematike tjera, që më të përmendim, e kam do në 3 nivele. Ashtë niveli bazë, niveli ketë praktik, 33 shenjët, lidhen bashkë në bloqe një këtë formë fikse. Bukur, është niveli dytë që kryen një funksion që është tipike për japonishtën. Japonishtë të pasë kaq shumë ndërhimi nga kinesia, dashje pa dashje, ka kriju shumë homonime. Homonimet janë fjallë që shkryhen njësaj dhe lexohen ndryshe, ose lexohen njësaj dhe shkryhen ndryshe, homofone, homografe, homonime.
Që janë kompleksitetet dhe janë vëshërsi e zakonshme. Po, të në gjumë fejkisht kanë homonime, po ka një farë përqinje që nuk i bëndam gjumës, ose nuk krenë shumë problematikë kur janë pak. Por kur janë me shumisë, më së mëjnë, atëherë fillën e bëhen problematikë edhe në komunikimin e përdiqëm, në identifikimin e kontekstit e tjere e tjere. Për të supportu këte, për të i kalu këte, më ka linë ideja, me qenë se e kam mundësin të kërëj rokje, atëherë të marrë, të gjejë mundësina që nërthurja këtu në tingujve në rokje të bëhen në mënyrët të ndryshme. Dhe nga kjo djerë, nga këtë tip, nga kjo djerë, si më thonë, bloqe që janë vizualisht të ndryshme, pavarësisht se nga ana e tingujve janë njësoj. Edhe mund të lehet, njëna shaj për një fjallë, njëna shaj për fjallën tjetër, pavarësisht se lexojnë njësoj, por të njëta tinguj marrin pjesë në ndërtim, por vizualisht ndërthurë ndryshe. Edhe kjo zgjidh problemin e homonimeve. Në bazë statistikave të mia, prapë me këshi grafike që tjerë tjerë, studime, në qovë se arrihet që me kërju vizualizimet të nëryshme për 5 homonimet e para, atëhe pastrohet problematika homonimeve dhe në masën 99.5%. Kjo është me logaritë e mija. Se ka homonime që shkojnë edhe 55 kuptime një fjallë, por është vetëm një është i rollë. Mëndaj, është një tjetër që ka, janë dy fjallë që kanë ka 35 për shemë, po mund t'jen një njëmi fjallë që kanë dy kuptime, mund t'jen, si më thonë, një 500 fjallë që kanë 3 kuptime, edhe këshu fillan të zbrit. Kjo ishte nivelli dytë. Pra, nivelli parë thjesht tingujt formohen në roke, nivelli dytë është 2 roke, 2 dhe në 4 roke, pa 2-3 ose 4 roke formohen në bloqe në vedi. Mëse nëjë është nivelli i dytë i dytit, se këshu është. Pra nivelli parë ka një nivell. Nivelli i dytë ka 2, edhe nivelli 3 ka 3. Pra nivelli parë tingujt në roke, nivelli i dytë roket marrin pjesë në nërtim. Nivelli i dytë i dytis, i dytit, me qenë se këto roke që gropohen bëhen shumë komplekse, atëherë kalojnë një nivel më nëllë ku vizat shkrihen me një tjetërën. Këtë thjeshtë, që se kejnë në dy roke, një në shkruhet me 3 viza, tjetër me 4 viza, kur të nërë dhe në bashkë, kanë më shkruhet me 7 viza. Kur kalojnë një nivel më nëllë, nga 7 viza bëhen 6 ose 5, për shemu. Dhe kë është pikesht niveli maksimal ku hellë poshtë gjithë sistemin, ose problematiken, ose nevojen e shenjeve kanji. Pra, eliminimi shenjeve kanji, bëhet në përmjet nivellit të dytë të shkrimit mangjikana. Eliminimi i nevojës hiragana-katakana bëhet në përmjet nivellit të parë. Nivelli parë i dytë mundën me hellë krejt poshtë sistemin kanji, hiragana, katakana, njëkosisht edhe romanji, sepse kene një shkrim fonetik, së në duhet më. Bukur, pyetja është të shi. Pa mirë, pa për shenja, për numrat, që të bëjmë? Që të bëjmë? E kam mënua dhe këte. Dhe është një për 8 problematikave që kam zgjidhë, që është e 5-ta. Me kriju një tjetër. Si me kriju? Tështi, në qoset marrim estetiken e të shkrumunit dhe traditës të shkrumunit në Japoni, nuk shkojnë numrat arab, nuk korespondojnë, as vizualisht, as në nërtim, as në dizenju, as në koncept. Edhe kam menu që në qoset kriohet një shkrimiri, edhe shenjat duhet krijohen me të njëjtin, përveç se treja, po edhe me të njëjtin frym. Edhe unë kam marrë disa
vijet tipike që janë të shkrimit mangjikanë dhe kam kriju sistemin e shkrimit Mansurgji. Që këto dy janë shkojnë bashkë. Këto shenja janë kriju për numrat. Tash vim te bota e numrave, se duket sikur mangjikani është kaq komplekse, ëh, po pritet edhe kjo sistemi i numrave është pothuajse kaq kompleks. Numrat nga 0 deri në 9. Okej. Okay? Kam kriju mundësin që numrat të shkruhen në bloqe 3 nga 3. Pra, nëse keni një numër pothuajse me 13 shifra, që është shumë i gjatë, edhe kur e shef numrin nuk e din sa mund të jenë 1010, duhet të jenë 11, 12, 15, se di, nëse janë 13 për shembull, shkruhen me 4 bloqe dhe 1 vedi. Edhe shumë e kapshme për synin. Po, ama mbetet nga 0 deri në 9. Patjetër që po. Imitacioni është ky. Patjetër që po. Për shkak jashtë këtu, nga 0 deri në 9. Po, si në rastin e mangjikanes që ka 3 nivele, dhe folni për dy të parat, më thon, është niveli i parë ku numrat shkruhen tek e tek. Kur thu një numër, për shembull, tek do të shkrush. Kur thu një data 25, për shembull, e shkruhet bashkë në një blok 25-a. Kombinohet njëna me tjetrën. Kur thu, për shembull, viti 2021, atëherë edhe 2021 që shkruhet prapë në një blok. Edhe del data, për shembull, del me tre bloqe, dita, muji e viti, tre bloqe. Nuk ka nevojë me kanë gjithë gjatësi e shkruar. Dhe kjo në fund fundit më ne ekonomizon më ne edhe totalin e vizave, lëvizjeve të dorës, sasisë shkrimit, nuk del shkrimi i gjatë. Të dy shenja janë vizualisht janë edhe të ngjashme me njëra tjetrën. Pra këto shkrimi magjikan edhe sistemi i numrave janë të ngjashme me njëra tjetrën dhe shkojnë bashkë. Pra mundet krejt mirë magjikana ashtu si që kam vizionu une, mundet, që më përdor e vetme për gjuhën japoneze. E vetme. Që është nivelli tret i shkrimit mangjikana? Që ose nivellin e parë e kishim për shkrimin përgjësi, nivelli i dytë, pra dytët, zgjidhin problematikat e homonimeve, pa i treti më ne është i artit. Është niveli i artit, niveli i kaligrafisë. Që edhe kjo ka tre nivele. Tre nivele. Edhe i treti ka tre. Po e fje problematike kjo punë për me shpjegu me kaq pak kohë sa ken, a? Por do t'i lëm disa gjëra pas qeru spaku sepse është koha Tirana, na lejo. Patjetër. Gjithsesi me pak fjalë, nëse niveli i tretë ka tre nivele gjithsej, niveli i parë është niveli ku shkputesh pak nga të rregullat bazë dhe artisti më thon krijon forma të tjera të lira. Gjithmonë pa i rënësh këtyre rregullave të shkrimit të nivelit të parë dhe të dytë, por këta rregulla zotnohen kaq shumë sa që edhe mund dalish pak prej tyre pa i cenu. Niveli i dytë i të tretit, pra, është pra, shkolla një masi i për, që është ku shkrimi, kaligrafia realizohet vizualisht, kryesisht edhe me një linjë të vetme. Pavarësisht se shkrimi teorik shkruhet në bloqe, po mund të shkruhet edhe me një linjë të vetme prej fillimit deri në fund. Është niveli i tretë, më së ndaj, ku aty ka mundësi pa fund dhe çdo artist është i lirë. Mund të jetë një linjë, mund të jetë në formë gjeometrike, është pa fundësi. Edhe ka tre nivele të veta, por do të lëm për një herë tjetër. Okay. Një gjë që është e rëndësishme, që mangjikana sjell shumë gjëra të reja, shumë gjëra të reja, sjell konceptin e tingujve, është i raport që i delet me idejnë e 33 tingujve, mangjikana e banë këte. Sasia rrugjeve, gjithë mund ka kënë problem. Sa është sasia rrugjeve në japonisht? Nga eksperienca jeme, ma do është me hi me studiu pak dhe me pa, gjahë e pare i herë, cila është struktura e rrugje formimit në gjuhën japoneze. Dhe jashtë aksoj nuk ka asë, për gjithë shkak e shifre du tjetë mëna aksoj.
Të pas për asysh një strukturë të thjeshtë që kanë ata, kam arrit me definu shifrën e saktë sa është numri I rrugëve, të lanë një ashtë edhe disa bushleqe që ata disa tip kombinimesh nuk I kanë. Nuk I kanë praktikisht në gjuhë. Edhe më më rezultanë shifra 618 rrugje. Kjo ka një pikpytive të para, që se jam hasë me japonisë në fejikisht, sepse një gjuhët europiale në përgjësi kanë ndikot e 1500, 2000, ka dhe 2500 rrugje, por më kanë bërë përshtypje si mundet gjuha japoneze, me, si që shkruhet në literaturë në përgjësi, është gjuhë me 50 rrugje. 50 rrugje së mundet me kenë, atëherë dolen qënë sa, bashkë me studimin duke përfshirë për ashtimit e tjere tjere, por edhe 110, sa dolen, është pak. Të pas përësynsh gjithmonë në memorje edhe atë grafikun që me po thonë me një tretën e sasisë, me një tretën shkruan dy tretat, me këtë shpërndamin e pa barabarës, me thonë, është e pa mujtën që me 100 rrugje, me 110 sa pretendohet, me egzistu një gjuhë, pa mujtën. Të pas edhe I farë djenia që gjuha kineze ka 422 rrugje, atëherë kam mendu që është ka dishka ose mshehet dishka mas kësaj, si më thënë, e kam që shifrën dhe në 618. Kjo shifrë, duke I fut edhe një element tjetër, si që është elementi I theksit, pra për shkak të problematikës e homonimeve edhe theksit përbën nga I herë përbën një rëndësi të veçantë për me bë ndryshimin e këtyre homonimeve. Atëherë kam futur si element. Pra, në këto bloqe të shkruara të rrugëve me mangjikane, ekziston një element, një shenjë që kur është e nevojshme mund të vendoset dhe bën identifikimin e theksit nalt. Pra, nëse kanë dy homonime, njëra ka theksin poshtë, tjetra theksin nalt, mangjikana e lejon e kërën mundësin që me vu shenjen për me evidentu theksin edhe këta mos tjenë ma të ngjashme. Atëherë, me qenë se ka 618 rrugje edhe fakti që mund tjenë theks në theks poshtë, numri të në shkanë në total 1236. Pra, gjuha japoneze nuk ka ma shumë se 1236 rrugje që nërëshojnë gjitha elementet e veta me njëra tjetërën. Kjo është një risi e mangjikanës. Bukur. Të shi, që të prezentosh këtu edhe do të mbetet edhe rreth 12 minuta, jo më tepër, çfarë kohë për të këtu. Po. Të shi, si lini ideja e ekspozitë, të shi. Unë kam pas qef që këte mangjikanën me ekspozu në një lloj format. Unë kam kriju fejkisht, kam kriju edhe një librin. Librin, kjo është një shpjegim i thjesht I mangjikanës, kryesisht gjanat kryesore, fikse, të detajume, njërë sa është e nevojshme. Edhe, duke pas parasysh se mangjikana është një krijes e re, një krijim e ri, edhe kam kontaktu edhe me drejtorin e galerisë Fatmirin. Në atë kohë mangjikana ishte hala pa ba një vjeç, se në 2018 e kam regjistru të drejtoria drejtave të autorit. Ishte pa ba hala një vjeç, mirë po isha edhe një pa qartë pak si ta prezentojmë, qëfar formatit e tjere tjere. Edhe kemi rakordu që ti jetë pak a shumë në këtë format, në të lajo, pa fërsi se largohet pak nga ajo tradita që shkrumunit në letër, me bërshë e kaligrafi, por kja është një prumje pak ma ofër publikut tonë. Bëhet ma ekspozushme për ne. Ma ekspozushme. Edhe kërësisht në nivelin e tretë, po të kaligrafisë,
kam zgjell ka keni fje pak problematike që me zgjell dhe që për me shkru, se nuk ashtë një piktur që del dikon me shef e pikturen, për këtu duhet me thonë diçka, me shkru diçka. Pa, pa tjetër. Po duhet me kanë edhe kujdesshëm në përzgjellje, se për shembull mund vinë dikush edhe me zgjell një dikush nga jashtë, do me zgjell një diçka nga letërsia e shipe, edhe bën në syt ton bën një zgjellje këtë gabume për shembull. Edhe mund bëj një zgjellje nga letërsia aty në ose nga një shprehje fjalë të urta, apo diunë. Mirë po kryesisht kam zgjell fjalë të urta që nuk janë të zgjellë në rastësisht, por janë disa fjalë të urta për shembull që janë edhe pak ofër fjalëve të urta shqiptare. Për shembull këtu Ivan nga Hana, i kja është heshtja është një lule. Na e kena, heshtja është flori. Më duk shumë interesante, se më thënë, vjen nga një kulturë, nga një botë shumë e lidhën me natyren, për shemë, nuk e shef florin si diçka në më çmushë, për shef lullën, për shemë. Për mua është më pak, si më thënë, merkantiliste, më pak trektare. Bravo. është më idealiste, më floreale. Bravo. Më bukur, për mua është më bukur. Pra, janë disa shprehje fjalë të urta që ngjasojnë me Shqipen. Dhe disa poezi që mu, sinqerisht, më kanë pëlqyer gjithmonë, sa herë që kam pas kontakt me botën japoneze, ose me letërsinë japoneze, gjithmonë mu me katërhek haiku. Haiku është poezia e famshme e shkurt, që tashmë mënohet edhe bota pranimore me realizu, po jam shumë dyshues për këtë pjesë. Haiku është poezia e shkurt, që ka si karakteristikë vetëm, pra rrogët 5-7-5, edhe gjithmonë duke si kur lëndi shka po a thonë, si kur e plecen vetë, aj që e ledzen, aj që e shef e plecen. E plecen, e bile të bërë, ako ma e plecush, për e plecushti. Fantastikë, është shumë, se të... Pra, perceptohet si një shëtitje, ko në çdo vend që nalësh, merë dishka nga bota shpirtnore japoneze. Po për teknikën, të shokë që ke diçka... Po, kjo është majtësja e brushave. Kaligrafia në Japoni dhe në botën azjatike nuk bëhet si në... si që i njofim në vendet tjera, por në perëndim për shembull përdoret stilografi. Kurse në botën islame është kalemi. Në Japoni përdoret brusha. Përdohet brusha. Në qose këto dyja kanë maje të fort, edhe kontakti me letrën e shumë i fort, në Japoni, ose në teknikën e shodoja është teknika e kaligrafisë në Japoni, bëhet në mjetë brushës, edhe këto hold trashët, linjat hold trash, realizohen kryesisht nga shtypja e brushës. Nga presioni. Brusha më e gjithmonë vertikal. Pastaj pjesët kryesore janë vula. Kjo vula e me, aktualisht. Vula e me. Pa tjetër, vula është e personalizume. Edhe majtësja bojës. Majtësja bojës. Që është e famshme e zezë. Ka gjithë fajte, ka... Edhe të uqe, edhe të uqe, edhe të kryesisht janë gjuhet e mëllëta, do që përdojshje, sepse edhe vetë boja është gjithmonë e zezë. Pavarësisht se sot mund të bëhen edhe me gjuhet tjera, kaligrafinat bëhen me... Gjithë fajte e fajte, pa tradicionalja është e zeza në të barë. Në të barë, eksakt. Po. Okej. Kryesisht shodoja, po kaligrafia në përgjësisi që në mësuna me e po, ka elementet caktume, që është zhvillimi, pra që ki shkru, që dënë me shkru, me kaligrafu, është mësënej edhe emni autorit dhe vula. Vula që është personalizume, në këtë rësë kjo është vula e me. Gjësimisht vula e me. Po tjetër, po tjetër. Ivan nga Hana, heshtja është një lule. Kjo është
edhe ajo që mund pëlqen më tepër fejikisht, edhe si që të du më marrë para, nuk është orë, flori, është një lule, është një lule. Një marrëdhënie shumë fantastike me natyrën. Eksakt. Okej. Mund të kalojmë atë një tjetër, të një haiku. Haiku siç e trajtuam më parë është poezia e shkurtër, tre vargje, 575. Babai haikus është Matsubasho. Matsubasho bëhet fjalë vitit 1640-1619. Pelk i vjetër, një bretkos hillet brenda, zhurma ujit. Wow, çfarë qetësie. Qetësie e jashtëzakonshme. Unë e kam kaligrafu këtu, është një nga kaligrafimet e mija që më pëlqen më tepër fejikisht. Është kjo, ka dhe të tjera, mund shofim edhe një tjetër, që e nëpë ma, pak ma të thjesht, mund të shohim pak ma të thjesht edhe shkrimin magjikan, mund të tajtojmë pak sa. Negai, dëshirë. Në që se po e shpjegojmë pak gjerë më të, në, eja, kena, gë, bashkë më të bëjtën të, a, i. Negai, të shkrujme në tri rroke. Ne, ga, edhe i. Pra, për ndërhyrë, në modelin e një pa ditur, në sigurisht, për që kjo viza këtu, po themi, prezenton A. Prezenton A. E ke thjeshtuar dhe një këtë pikë. Aja një aja për, është në... Normalisht, ditë mat... me kush është realisht, si prezentojnë? A, një shumë, është. A, dhe kështë si që është? Jo, aja vetëm atë nuk prezentohet, ose ka shenja të ndryshme për aji, për shembull që i thojnë dashurisë, ka një shenjë të çanta. Eksakt, për te kisha fjallë. Jo, po si germë në vede, nuk ka si me dalë, ose nuk është shkem një bazën e tingë. Se shkem pikërisht në të loj forme, dhe është ky është momenti për të danë, edhe për ne të pa ditë, një të thonë, që pikërisht këtu konsiston edhe e gjithë rektaria juaj, e gjithë puna juaj, e gjithë kreativiteti juaj, në të rrasë. Pa me, po këtu dalohet shumë bukur fejikisht që gjithmonë bashkëtingëllorët që ndonë horizontalisht, vertikalisht janë zanorët, dhe në qoftë të se del një në fund, atëherë është horizontale në fund. Pra, gjithmonë, kështë regulli. Pra, ose që ndonë vertikalisht një zanore, ose horizontalisht dhe vertikalisht bashkëtingëllorët zanore, ose që ose del në në fund, ishtohet edhe një vizë në të. Pra, ma thjesht se kështë nuk ka se varë. Ma bëni që jetin edhe ma shpikoni këtë, që është këtu poke bret koca, po temi se kjo është gati edhe një batut e mrekullueshme edhe filozofike. Pa tjetër. Bret kocën pelk nuk di asgjë për detin e mapë. E formume edhe pak shumë minimaliste këtë, për një asa... Exakt, tu e ke bërë për njërë, kam pikrish minimaliste. Edhe dijet e bret kocës. Exakt. Shfaqin atë. Po dhe batuta është një zakonisht e bukur, një zakonisht bret kocë, në pelë, nuk di asgjë për detin e mapë. Fantastike. Dhe një abonisht, ma lezoj, unë lezoj, për të shumën, ngërë më të latinë. Inë naka nuk gawazu, ta i ka ju shirazu. Në që ku të doni ju, asë dhe probleme. Kam qëtë prezentatë dishka të veçantë, që është e tje, është sutra zemrës. Sutra është për në fenë budiste, është i ajetet në botën muslimane, ose psalmet. Psalmet, verset. Bibel. Kjo është sutra që është sutra ma e shkurt, edhe ma e përdorshme në botën budiste. Kjo është një perlë, ma shkurta. Ka të gjata bëllë aty. Po kjo është ma shkurta, sutra e zemrës. Është shkruar me shkrimin magjikan. Eksakt. Jemi që jemi, kjo edhe tre, po të temi tabela këtu, që po e nxjerrën. Dhe kjo është pamja e përgjithshme. Është edhe një tjetër që unë e kam shumë për zemër fejikisht, është të mëjna.
Të buturi, zësh pledërus, është e konceptume në njërë tjilë ku me nivellin e dytë, të nivellit të dytë dhe shkrimit magjikane, ku vijat jo vetëm grupohen me një tjetërin, pra rogit grupohen me një tjetërin, por edhe shkrihen me një tjetërin. Në që ose kena këtu germen të, ja dhe oja, kjo oja shërben për me kriju ojën tjetër. Pra, to, b, u, t, o, që kjo oja është pjesë e osë sipër, r, dhe i. Të më tanë është një o e shkrujtur e stërzjatën. Pa, e stërzjatën, edhe kjo ullë dhe sasin e vizëve që duhet me përdorën. Po kjo realizohet vetëm me sistemin e shkrimit magjikane. Normal, patjetër. Nëse kjo tjetra? Jume. Anë, vizion. Vizion është edhe vetë magjikane. Qa? Ir, u, pra, kena bashkëmbulloren horizontal, vertikal, mëja, edhe vertikal, eja, jume. Zen është një prej rrymave të budizmit. Gjithmonë në më gjepsin historitë të botës Zen. Tu është shkruar me Zen. Është shkruar me një formë tillë, tip ambigrami, që edhe po të kthehet prap dalë njëta gjë. Domethënë është konceptuar me ka një shkallë pak më lart. Ju falenderoj shumë për kreativitetin, më falenderoj për fatbart, edhe për durimin, për vullnetin e jashtëzakonshëm, për guximin e madh. Por njëkohësisht edhe për risin që sillin në galerinë e artit të shkollës. Unë ju falenderoj juve, ishte tamam kënaqësi jo vetëm bashkëbisedimi, por edhe fakti që po ta mundësi edhe në përmjet juit, kanalit juit që me e prezentu magjikanin, është një raport që shfaqet në këtë format. Faleminderit. Përshëndetje, miq të Spektrum. Në ciklin letra të filozofisë, unë kam dashur të fusë edhe një nga atë madhështi që ka antikiteti dhe që është fabula. Sigurisht që fabula është një madhësi letra, madhësi letërsie, arti, dhe babaja e antikitetit për fabulën është Ezopi. Është në shekullin e 6 para erës së re, ekzistenca e tij dhe sigurisht dhënat për të vijnë nga më pas nga legjendarët e filozofisë që është Aristoteli, Aristofani, Platoni dhe shumë të tjerë të tillë të filozofisë madhe, të cilët japin dhe shpjegime të mëvonshme për mbi atë jetë e cila nuk i njifet mirë një njeriu të tillë, të jashtëzakonshëm si fabulistit më të madh të antikitetit, që është Ezopi. Shumë Herodoti thotë që mund të jetë nga zona e Afrikës, Aristoteli thotë është një Athiniot, po që të gjithë shkojnë drejt një mendimi që ka ekzistuar si skllave dhe pastaj ka fituar lirinë. Të gjithë shkojnë drejt një mendimi që ka qenë një i person një i pashëm, i shëmtuar, fizikisht i shëmtuar, mënërisht i jashtëzakonshëm, dhe sigurisht i fabulat e ti janë rrëth 328, vinë në kohë, shpesherë mbase edhe janë plotësuar me të tjera cilat janë të diskutueshme nëse janë realisht të tijat apo nuk janë të tijat. Me gjithë dhe, si Aristofani, si Aristoteli, Herodoti edhe më vonë, në përgjithësi e njerëzit e mëdhej të filozofisë antike, e pranojnë që ai ka qenë babai i fabulës, babai i filozofisë në fabul, në atë që konsiderohet pastaj e drejtë për drejta dhe e kuptueshme edhe në masat e gjëra. Një nga çuditë e mëdha është vdekja e tij. Edhe kjo është shumë e dyshim për vërtetësinë, ashtu sikur është e dyshim të origjina e tij.
por ajo që vjen në kohë nga lashtësia është se banorët e Delfit e kanë linçuar, e kanë persekutuar dhe në fund e kanë vrarë. Dikush thot në pjesën filozofike se e kanë vrarë nga që ai i fyente me fabulat e tia, pikrisht banorët e Delfit, bile nga vrasja pastaj ju shfaq pikrisht këtij qyteti edhe një simurtaj, si një krim, si një ndëshkim për krimin që bën, e vranë nëse me të vërtet u përplas me to në mënyrë të jashtëzakonshme edhe për faktin e një tradhie të madhe të ndodhur në atë kohë, u vra sepse theu ligjin ose kishte korrupsionin që nuk u vërtetuan asnjëherë se ishin të tilla ose kreu një krim. Megjithatë, vdekja e tij është vdekje e ashpër, vdekje kriminale. Dhe sigurisht kjo e bën akoma më të rëndësishme figurën e tij prej fabulistit më të madh të botës, i konkuruar në kohën e fundit mesjetës dhe në kohën moderne nga vetëm francezi i madh Guy de Maupassant. Ne edhe në kohën time, edhe në kohën para kohës time, njerëzit të cilët janë shkolluar në një farë mënyrë edhe në para monarkisë edhe monarkinë, në kohët monarkisë, po edhe në kohët të diktaturës, nuk është se nuk e kanë studiuar Ezopin. Ai është një nga ato lartësitë mëdhaja të lashtësisë antikitetit grek, i cili ka dhënë leksione me fabulat e tija. Fabula është më drejt për drejta me masat dhe pikrisht, unë e kam konsideruar pjesë të filozofisë dhe letrave të filozofisë, sepse është më drejt për drejta. Shpesherë njerëzit kujtojnë atë dhelë për edhe rusht. Pikrisht atë që se mbrinte dot dhe ilpra, dhe kjo fabul, kjo prallë e bukur, me moralin e saj, një diçkaje që se mrinë, thot që nuk e dua, pastaj nuk e ha, është pjesë e filozofisë e Ezopit. Ajo kthehet nga një prallë, nga një fabul, në pjesë filozofike, moralistike e asaj shoqërie e cila ka dëshirë që ti dëgjoje dhe ti marrë vesh. Një nga fabulat të cilat nuk e di, nuk e kanë shpjeguar ose nuk e kanë thënë, nuk e kanë përhapur kaq shumë, Ezopit është pikërisht ai pronari i cili kishte mall dhe kishte një gomar dhe një kal. I kishte ngarkuar të dy, sigurisht gomarin më rënd, dhe në një moment të rrugës, gomari vogël i shkreti ankohet kalit, thotë, ma merë një pjesë të peshës sepse unë po ngordhë, nuk duroj do të më. Kalit, thotë, shiko vetën të anët, ty të kanë ngarkuar, ashtu, edhe nuk je për ndim. Mas disa kohësh, me të vërtet që gomari shkreti ngordhi, dhe prënari, njeriu, qëfar bën? Si peshën, malin, barën që kishte gomari, edhe lëkurën e gomarit ja ngarkon kalit. Dhe kalli këtu të shi, si pas e Zopit, thot, oj, mirë jun, mirë barën time, mirë dhe barën e gomarit, po të shi edhe lkurën e ti, dhe morali është që njerëzit që nuk marrin parasysh një lloj solidariteti, shofin vetën vetën e tyre, dikur do të apsojnë nga pikërisht mos pasja solidaritet, mos pasja respekt, sidomos me atët voglin që të pafuqishmin ose më të voglë se veten, më të dobët se veten, i cili është i ngarkuar. Prandaj unë them që janë letra filozofie, sepse brenda për brenda tyre të gjithë fabulat kanë një moral. Dhe moralistika është pjesë e filozofisë. Në retorikën e tij Aristoteli e shpjegon shumë mirë edhe në botimin e madh në mrekullinë e tij të madhe, siç është retorika, Aristoteli e shpjegon shumë mirë edhe raportin që ka fabula e Ezopit në përgjithësi në shtresat e popullsisë, ato që duan ta kuptojnë. Ju përmenda dhelprën dhe rusht edhe pikrisht fabulën që zakonisht edhe për ne është e re, po në fakt Ezopi e ka nxjerr në shekullin e 6 para erës së re, por është edhe e famshmja ujku ujku. Një nga filozofitë më të mëdha të cilat e kanë bërë shoqërinë që ta tregoj si prallë, si fabul,
Edhe nuk e di sa i kanë nxjerrë edhe kuptimin, pavarësisht se vlen në të gjitha korat, ka 26 shekuj që vlen. Edhe kush është ujku ujku? Bariu, i caktuar nga fshati, mërzitej, ai që poruan të dhëntë, dhe natën s'kishte ç'a bënte dhe bërtiste ujku ujku, fshati i shkret, qosh, të gjithë banorët qoshin për t'i dalë zot dhenve, edhe Bariu thote hëlltalla bara shaka, i qote nga gjumi. E përsëriti një 2-3 herë këtë punë, dikur i thanë, bollor se na mërzite, vazhduan, por një natë, ujku vjen vërtet, hynë, fillon çaj lent, baktit, Bariu bërtiste ujku ujku, as kërkush nuk lëvizi vene, dhe ujku bëri punën e vetë, qau, sa mundi, hëngri sa mundi, vrau sa mundi, dhe nesëmen, fshati, edhe Bariu vetë, pasë qatë do të silte, një shaka e tilë, e cila përsrit gjithmonë frikën, nda i diçka e që mund të ndodhi, po që nuk po ndodhë realisht, dhe kur vjen dita për të ndodhur realisht, të gjithë janë në gjumë. Pa tjetër që është pjesë filozofike dhe janë letra filozofike, pa tjetër që ka filozofinë brënda, por kryesoria kryesoreve ka moralin brënda. Nuk mund t'allesh me pjesët e rrezikut, nuk mund t'allesh vazhdimisht me rrezikun, nuk mund ta shumë fishosh rrezikun në shaka, në tallje, sepse kur vjen dita dhe vjen rreziku i vërtet, as kërkush nuk ta merr për të vërtet. Po do ta marrin për atë talljen, shakan që ti ke bërë përgjatë gjithë kohës me to. Ezopi i tillë është, ai është munduar që të rregulloj në një farë mënyre raportet që ka morali, moralistika me shoqërinë, me atë që nuk pranohet, por dhe pranohet njëkohësisht, por nuk ndahet nëse ky është morali mirë, bën, duhet vazhdojnë kohë, apo është një diçka e vjetruar që duhet hedhur. Një nga fabulat e bukura të Ezopit është ajo pula e vezëve të arta. Ishte një person, një fshatar i cili kishte një pulë e cila njërë në dy ditë i bënte nga një vezë të artë, e shikonte, ishte një mrekulli e madhe, e jashtë zakonshme. Mas një javë prapë i bëri një vezë tjetër të artë. Ishte i jashtë zakonisht i lumtur, po bëhesh i pasur. Mas një javë tjetër prapë edhe një vezë tjetër të artë. Në këto momente i lind ideja, si zakonisht njerëzve të tillë, si zakonisht njerëzve në përgjithësi, të pangopur, që shiko, po e vras më mirë edhe po i shikoj barkun, edhe po ja marr të gjitha aty për aty. Sigurisht e vret, ja hap, e hap trupin e saj, barkun e saj, dhe shikon që s'ka asgjë. Morali është fantastik. Pangopshmëria, ngutja, ajo që do që ti, do t'i bësh pa tjetër parat, pasurin, me njëherë, ti bish në qafë dhe atyre që me të vërtet, po kontribojnë mirëqenin të ndë, është një nga pjesët filozofike të Ezopit, e cila ka, si shkundër thash edhe për fabulën tjetër që sa po kaloj, ka një vlerë të jashtë zakonshme prej 26 shekujsh, nuk ka ndryshuar sot e kse dite. Dhe këshu janë jashtë zakonisht fabulat të tjera të një menje brillante të jashtë zakonshme, si kundër është ajo e Ezopit. Shumë prej këtyne fabulave ja kanë shkuar te popujt edhe gati-gati i kanë bërë sikur janë të tyret. I tregojnë sikur. Ka dalë një mençur që e ka ditur, ja ka thënë të tjerëve dhe ata e din sikur është e katunit tyre, e qytetit tyre, e popullit tyre. Në fakt janë një pjesë e madhe e fabulave të mrekullueshme, të jashtëzakonshme, të atyre prallave filozofike, unë kështu i quaj, me moral të jashtëzakonshëm brenda, ose që ndreqin moralin njerëzor, që e tregojnë se kush është edhe vesi, edhe virtyti, t'i bëjnë gati, të përgatitur atë t'i japin gashme që të mësosh prej tyre, kanë ardhur nga Ezopi, janë thënë që në atë kohë, dhe pastaj, se cili fshat, se cili qytet, se cila krahin, i bën gati sikur janë të vetat, sikur i kanë shpikur ato. Në fakt janë shumë. Janë përlogaritur rreth 328 sekondë tash, por duhet të jenë akoma më tepër,
që kanë ardhur nga antikiteti deri në kohët moderne. Ne dikur i mësonim sot në pjesët filozofike në arsimin si parashkollor për atë të mesëm individ të tillë, lartësi të tilla si Ezopi me fabulat e tij sikur merren pak lehtë dhe kjo është një nga fatkeqësitë më të mëdha edhe të arsimit të sotëm. Krahas ndjekjes mirë apo të keqe të shkollës, këtë nuk po e çoj në diskutim, sepse hap një diskutim tjetër. E kam fjalën ke pesha specifike që zën njerëz të tillë, të cilët janë trajtuar si kundër thash edhe në arsimin e monarkisë, po dhe të diktaturës, komunizmit, kanë zënë një vend veçantë, i kanë shfrytzuar, nuk është se si kanë shfrytzuar, pa tjetër, arsimin në kohën e monarkisë, i ka shfrytzuar për kombëtaritet, edhe për edukim. Në kohën e diktaturës, se i përshtate, edhe tregonin ato fabula të Ezopit, të cilat ishin moral edhe për atë kohë bie fjala. Por, në rastin e vërtet edhe të qartë, sigurisht që kishin një vend të rëndësishëm në letërsi, e cila pastaj kishte brenda edhe filozofinë. Edhe unë prandaj them që janë letra filozofike, sepse pikërisht me anë të një fabule ose prallë filozofike, si fëmia, si adoleshenti, si i riu, por kam përshtypje edhe të rriturit, ndreqin moralin e tyre, shkojnë drejt asaj rrugë të qartë, e cila nëpërmjet leximit të fabulave të tilla, asnjëherë të gabueshme në shekuj, riparojnë faje, gabime, në përgjithësitë moralit, por në veçanti të mendimit filozofik dhe pastaj edhe atij politik në kohë.